Hesek dhe Janivan. Ata paguan një faturë për punë, ndërkohë që ishte, nuk ishte marrëveshje. Marrëveshja që u aprovua me shkresat fiktive u aprovua në shkurt 2011, thamë. Dhe çfarë bën? Paguhen dy fatura, njëra me 1.5 milion euro i paguhet Dias, në kohën që ishte në ajër historia, pra u bën një marrëveshje e tyre në shtator dhe tjetra u bën në që u miratuan nga Këshilli Mbikëqyrës në shkurt 2011. Jemi te kjo koha bosh. Paguhet fatura e parë 1.5 milion euro dhe fatura e dytë diçka ndoshta 400 mijë euro. Nuk po e them rumbullakesin shqipën, por që paguhet, pse paguhet kjo shumë për Dian dhe për fajsuesin ligjor, që Dia të identifikonte të gjithë debitorët. Cilët ishin ata? Këto 300 ca mijë familje plus kompani. Plus kompani e tjera. Pra vetëm për të identifikuar kush janë debitorët. Dëshmitarët thanë, por ndërkohë për fizibilitetin, por ndërkohë dëshmitarët në proces dhe në hetimet paraprake thanë që kjo ishte një veprim shumë i thjeshtë sepse gjenerohej nga database. Nga database i kompanisë. Kështu që kjo ishte pagesa e parë në cilën bie në Gratskë dhe ku është pika që ata kanë pikën e dobët të kapjes ose të detektimit? Pastaj ka detektime të tjera sepse dëshmitarët vazhdojnë. Ervis Mata ishte një dëshmitar shumë interesant, i cili profesor. Ky ka qenë një nga drejtuesit ekzekutiv, konsideroj, ka patur dy, Sokol Lyseni dhe Ervis Mataj. Dëshmia Ervis Mataj është lexuar sepse ai është larguar nga Shqipëria dhe në procesin atëhershëm në gjykatën penale Tiranës u bë pamundur që ai të rritë. Tani ku janë këta individët, Nila, se mos do të thonë Ervis Mataj, Ervis Mataj nuk është në Shqipëri. Kur ka ikur nga Shqipëria? Ka disa vite, do me thënë, kur u zhvillua procesi në shkallën e parë, ishte pa mundur marrja e tij në pyetje dhe gjykata i referua proces verbaleve dhe dëshmive të dhëna prej tij në hetimin e paraprak. Kush janë njerëzit që diskutohen brenda Dias në hetim? Kastrioti Ismailaj që bëri dhe burgun 11 vite? Ajo dënua me 11 vite. Ka rreth një muaj apo dy javë që ka mbaruar dënimin? Po bën gati një muaj që ka përfunduar dënimin dhe është larguar nga Shqipëria. Ai nga të dhëna aty zyrtare të Top Channel rezulton se është larguar në Austri, aty ku gjendet edhe familja e tij, e cila në kulmin e hetimit dhe debatit politik dhe jo vetëm, u largua me njërë nga Shqipëria. Bashkëshortja dhe djali dhe u vendosën në Austri, në ato ku thuhet që kanë marrë azil. Thuhet që e kanë marrë azilin apo e kërkojnë? Po, ata thuhet që e kanë marrë, këtë paktën e kanë konfirmuar avokatët dhe përfaqësuesit ligjor të familjes. Me çfarë arsyetimi? Sepse pati një pretendim në atë kohë që familja në kohën që Kastrioti Ismaili u arrestua dhe po priste procesin, familja u kërcënua. Nga kush u kërcënua? Si pas pretendimit? Por nuk u gjet asnjëherë. Ka qenë një çështje madje që pati dhe akuza nga zoti Brahu, i cili tha që kishte element që po përpiqeshin të destabilizonin vendin.